Njësia e posaçme e ngritur për të analizuar evazionin në paga ka pak ose as pak shanse të japi rezultate konkrete. Ish zëvendës ministri i financave Elton Haxhi është i mendimit se lufta ndaj këtij fenomeni nuk mund të realizohet me forcë, por ai është një proces që do të vijë gradualisht së bashku edhe me vetë presionin e punonjësve. Kërkohet një vullnet i fortë nga ana e administratës dhe qeverisë për të adresuar informalitetin në tërsi. Sepse pagat në veçanti nuk do japin rezultat, pasi është një marrëdhënie punëdhënës punëmarrës dhe nëse nuk arrihet një sensibilizim, një bashkëpunim edhe me komunitetin e biznesit, lufta kundra këtij fenomeni nuk do jetë e suksesshme vetëm me anë të forcës. Më shumë se një njësi për të luftuar evazionin në paga, sipas Haxhit, puna duhet nis nga krimi një regjistri me të gjitha pasuritë, pasi është individi ai që bën evazion. Ngritja e një regjistri të pasurive në nivel individual, individi mund të jetë aksioner në një shoqëri, mund të jetë qiramarës, qiradhënës, mund të jetë pronar i pasurive të paluçme, mund të jetë i punësuar. Pra, nëse nuk i konsolidojmë gjithë këtë informacion, do jetë e pamundur që të adresohet fenomeni i evazionit. E gjithë kjo situatë kërkon një vizion të qartë qeverie, nëse s'ka vullnet, aksionet të tilla nuk do të kenë rezultat në praktik. Ne, mos gabohem, mbledhim 54% të TVSH-s që duhet të mblidhnim. Gati gjysmën. Pra gjysma është ose përjashtime që ja ka dhënë ligji dhe nuk e paguajnë TVSH-n, ose evazion, por që është gjysma. Dhe kjo është shumë. Nga ana tjetër kemi studim tjetër për informalitetin në punësim, që është 1/3, pra 1 deklarohet nga 3 që duhet ishin deklaruar. Kështu që të dy këto indikator të japin një panoram të informalitetit. Ministria e Financave thot se këtë vit ka si objektiv një strategji konkrete për të luftuar informalitetin, por ky është një qëndrim i përsëritur ndër vite, i cili është bërë her pas here me aksione dhe fushata që nuk kanë patur efekt.